timi, jashtë pozicionimi, shumica litore ka qenë. Dhe kjo ty nuk t'jep një pasqyrë reale që ti mund t'luash, se asnjë ekip, asnjëherë ti nuk fillon ndeshjen këtu. Dhe këtu unë mendoj se Silvinho, ndoshta stikisht e ka mendu këto që ne duhet të shkojmë deri në minutën e 75, mos prishmi ekuilibra, t'jemi kompakt dhe atëherë të provojmë. Dhe në çfarë mundemi? Po, në çfarë mundemi atëherë me nxjerr diçka. Ka prish balanse, nuk diskutohet që goli ja kish goli ja çdo trajner i madh. Pa, në çfarë ti fut Arber Hoxhën, duhesh me di që Arber Hoxha në çfarë merr topin, nuk është lojtar i durueshëm, nuk është lojtar i cili pret ndërtimin. Po dhe ne kombëtarë nuk e kemi që mundet të ketë mbi 20 herë posedimin e topit, çarkullimin e topit dhe të lëpsh korridore anësore që bëjnë përfaqësuese të tjera dhe atëherë vish në situatë 1-1 me Hoxhën dhe deportash. Domethënë krijimi i mundësive, krijimi i mundësive i Arber Hoxhës ka qenë vetëm prej minutës 75, se dhe Spanja ka humbur pozicion. Po stili i lojës kombëtarës, nëse e sheh edhe në kualifikuese, është një stil loje i cili është fituar nga individet. Nuk është fitu në bazë të asaj që grupi identifikohet me një shtrirje të lojës prej pojtjerit me topa të shkurtër. Ja, Shironi me 6 shute ka kriju. Unë atëm po duam të referu aty te domethënë te pjesa identifikimit strukturës kombëtarës, se si luan. Spanja dihet se e shtron topin për tokë. Mirë po, shqiptarja, domethënë kombëtarja shqiptare, nuk ka mundësi, domethënë ti duhesh një profil si Arber Hoxha, si Asier Asani, që janë gjendje në fazën e tretë me të asgjithë situatën 1-1. Ata me inkuadru me i fut në lojë. Po ti kundërshtat Spanjës nëse ma shumë dikush me qenë mrapa, që është po cili kishte qenë se sa që e merr topin përpara. So guxon shpejt. Nëse s'm lën me përfundu kurs kemi aqëllu shka po të them. So guxon ti. So guxon ti 45 minutat e parë me dal prej pozicioneve në situatë tani me një. Në çfarë ti hum pikërisht, s'ki nevojë me dal pozicione. Unë mendoj se unë mendoj se Arber Hoxha është lojtari vetëm ndoshta në komplet kombëtarën shqiptare, cili nuk i nevojë me dy fishu, me shku mas shpine për mja të rejk lojtarin, sepse është lojtar që i zgjidh situatat në vësën e. Do më thonë, atë karakteristike ka, për atë pun ti nuk i nevojë me i prish ekuilibra defanziv, sepse e jep topin, në situatat 1-1, krej që ka du të me bo është pjesa tjetër e sulmit me ju bashkangjit, sepse është jash zakonisht i rëzikshëm, është jash zakonisht i rëzikshëm 1-1. Në që fëse i bashkangjitët Kristian Aslani, i bashkangjit Nedimi, Jasir Asani, unë po flasë për pjesën ofanziv. Ti e të dominu lojën, ti e të dominu lojën, të kuptove, atër e ekipa tjetër, dë që fëtë me dolë lartë. Ekipa, vje e fundi du të me dolë lartë. Që në sotë ka qenë, sotë e kimi, sotë e kimi këtë kuptim. Qëtu e kena një këtë kuptim? Në gjithë të ti dënë. Qëtu e kena një këtë kuptim? Unë jam të thonë se kumëtore... Na më atërgojnë filozofin e Silvinjës, që ti për dëmë i thonë Silvinjës ti delpi filozofis tonë. Jo, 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 që t'japin diçka ma shumë. Normalisht. Ai ka dalë pak në basë asaj, po eksiston edhe koha kur ti leran dherja. A bon kështu, me unis me këtë logik, qka duhet me thonë për shemull për Jamalin? Jamali është lojtar që rren shumë mirë në defensivë. Jo, s'rren mirë shumë mirë në defensivë. Jo, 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 Simas kësaj, kur është momenti kur Arbri më nërmë sa dubi minutës për mëndimje sa vjetë? Kur të e në Arbri, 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 edhe ato të cilën e ka Portugalia, lun me Leon, e ka Cristiano Ronaldon, Bernardo Silva, i cili bën super vrapime, me edhe vrapimet, po jo, e kryon e përsi numerike në mes fushës, nuk i koridore, nuk kryon hapsir, dhe këtu ti mundesh me po një koncept me Arbrin, edhe një sulmus, pa varsit cili do t'jen, ndësa në mes fushës, ti lem frimari Arbis që dhe në qëfë se humbë,
topin, ti ki një grup litarve, një kompaktësi. Kjo është, a, në që fse fut arbrin, me Jasir Hasanin, tregoma ti mu Jasir Hasani, sa mundet me qenë profitabil në fazën e mbrojtës. Sa ishte sot profitabil, edhe fse su fut Hoxha? Hoxha, po ndërgjë. Sa ishte sot profitabil Hasani? Po jënë bre minutat e parë bre, o jënë, une edhe këta e thashën që se ti dëshmi e frimarje, këta nuk e kanë interpretu edhe mënyrën e lojës qëfare e kanë, se nuk kanë mundësi. Se, bravo, se, exact. Jasir Hasani nuk është lojtari si të mëndë të ty. Në fazën ofanzive. Absolutisht. A duhet të digjet Jasir Hasani për Arber Hoxhën? Edhe unë e mendoj që mendimi e personale. A Jasir Hasani lutit për fillim? Jo, Jasir Hasani edhe në delë. Farë me rritë edhe në bajrami është të gjuhë. Ska lu që gjash mu i ska lu Hasani. Ama një, dë gjani. A i pa meritat e vjetë Jo po e merrni një fakt, edhe atë fakt po mundoni me generalizu, sikur e prish krejt këto çfarë na po mundohemi me ta shpjegu. Ideja është se si e ka ndërtu Shqipëria, filozofin edhe paraqitjen që e ka pas, ekziston kjo që ka... Po çfarë filozofi e kuptu vetë nisa, që ne çfarë filozofi e kuptu vetë kontoria është kualifikuar në euro. Me çfarë filozofi? A mund të shënon gollë ka? Mund të tregu. Çfarë filozofi e kuptu? Mendoj që ka bërë çdo që ka bërë kompaktësi në fazën defanzive, jep ja topin Hasanit, nga gjujtja e 6 meçit, aftësi individuale, këmba majtë e fort, fitohet loja, 4-5 golla. Nuk është ke fituar. Se ndëgjove këne e kreditit Cikalleshit, ku met, ku është Taulan Sulejmani. Po, si pas ka kredite për kualifikim Çipri. Arzjan Ismaili. E Seferi Hysaj, ku përfundun? Kan ardhë dhe Seferi Hysaj kanë kontribu me aftu orë. Kan ardhë kanë shkuja dhe qka ndodhe në ndërkohë, a i përmirësoj diçka që e po që nuk shkaj, e një jetë avlenë, du me pas guxim. Dhe tash nëse nisë me prasoj gjithmonë që s'mun është me fitu Spanjë, po ka kualitet ma shumë gjitha, po kualiteti Spanjës nuk është për me hupni me zero, është shumë ma shumë. Kjo që ka bo potencial, edhe pse s'ka hub me asnjë kombëtare që është top kombëtare. Shaun Kroacia ka hub shumë kesh për Italinë. Edhe unë menoj që me Italinë, Italia ka hub shumë kesh për Spanjën se ti me rezervat, normal se me potencial.